Se dua se të ka shku për un fla jo. Qa, me dalën me ta se më këmë bineq, vla e motera. Me dalë mja pagu në kafen. Se kesh. Po zdo me thonë mja pagu kafen, dhe së është ma i vogël se ti. Unë e këmë pot ishin. Dy vjetë këmë ma i malë si une. A mo, tha, mo nona nuk ban, mo nona nuk ban këtu këtë si djo si aj. Po më pëlqeni kjo pjesa që nuk e ki paragjykimin e numra, paragjykimin e numra. Kur njët mërë qëfa? Po, po, zë, kush kem na, ju, ti po, a, po. A mo, pëse? A, për asë drejt që që njët ti, sa kërkush. A, gjeshe qërë, gjeshe qërë. Po, provo dhe drejqe, anë drejqe. E din të isha anë drejqe. Po, kena na, para gjykime, në mosh, kesha. O, jo, su në përshke në diskotek, për mani vëtë ka vish një adën edhe... Kush, kemi ka po, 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 pa i dali me mosh, po, këto të isratet që kanë bo, kanë gjithë cila moshe për mi mosh. Ne të manel, po, ku jenë ku të në rritë, mosha o shket. Ok, mës te kalu në tash 15-20 aty, 10 vjeqin, a i s'ka problem. Ho, dhe qysh, po, 15-20. Në vjetë, taman, hështë, adi. E stash të dheqi me shfar, me shfar, me shfar standardi e rrë dhe të dheqi që është ideal për shamë. Pse e lo dheqin? Mu më intereson edhe që kjo pjesë. Po ta shore një me, realisht, im të thonë, dheqi është okej. Okay. Po më këmë për shamë 15-20... Hosh një me, këtë një farë mushe, të ujatë i visa ki linda, i ka po 20 vjetë dhe me thonë. Qysh, a 50 vjetë, okej, okay, mujna me thonë visa o posu. Po për shamë, bo... 10 vjetë tamë. Po për shamë, që kam i pas 20 vjetë, moshtëm i pas 43. Që i ka 20 moshtë nga 23 vjetë diferenca, jo, më progë për shta mara është tot. Me rosin e rame pap të vetjen. A para gjykon, kanë zëmë drejtë. Jo, nuk e para gjykoj. A për shef që është e pranushme për ty. One, po une nuk e para gjykoj. Pse kush jam në para gjyku, një dikën, po thjesht, une kisha mure, kisha që të baba, e me kisha thonë, Allah, Ilja, ju ka bo në una jeme, në gjyshja jeme, apo në una këtina, se zbut jaj, dhe një binat. Po nëse, une, për marë shembol, për mua, apo për qikën të me të armen, që kema ma pëta kona, po graj në onës, që me të bo, nësë të aprish ty. Shtë është e fort. Unë ty së të aprishi. A, mo me si kry kryta, të unë i mësajtë të e kry kryt. E kry në krytat. Ajo është, ajo është gjithja jote. Muj me të mësu për të mirë. Kira ale qëto që që muj me të mësu për të mirë, po. Po më rekam, së ne kam pak diferencë me to. Edhe nuk më interesan, nuk tham ty, unë e frajim atë vogël se vete nuk e marë. Së ne po marë të mirë me rita, apo e marë qka. Nuk marë unë më atë vogël. Po, unë e ishin që e këmë potë, këmë vishë dy vjetë marë malë se unë është. Nona këtë tukë më nuk bana si djoli. Djoli që e ka për shemëll, unë i kam 22, djoli 24 vjetë, ashtë 25 i ko, djoli 25 vjetë, vëqaj din me të mojtë shpi, din me të nejtë me burra, din këta, në të sta merë rëmenja aty që i ka 25 vjetë, qëfar krytë këfjallë të e ka. Gjejë moshën e tina është e krytë në për diskutika të rë laftë. A ma ma, jo, këmë thënë, në është a njerës mujë në... A di me thonë qërë kjo po pas ka pak ma mosh, asë nuk me interesan. Unë e knosh në vëllë, mund ma prish kur gjo, oho, knosh në shpe. Unë e personalisht nuk i para gjykoj në mosh heq. Zarë, mosh në shpe. Për dhe njëm të kategorik që jam shto, se i di plot shifte, që për shambo... Në unë tash për shambo me thonë, që i ka 20 vjeqe, burri 60 vjeqe, ajo është dishka, gjyshe në kam unë 68 vjeqe, ashtë qysh, me gjithë në burri 60 vjeqe, akë. Me që gjyshe sta, me thonë gjyshe, martajo atë se kemi të mëti pa burë. A, për shambo 10 vjeqe, të është aman. Për mendimin tim. Taman të i ban 50, gruja 40, taman është. Petë mosh, jeni të qështë, jeni 10 vjetër. Po jo, në kam familjarë, për shambull, që s'po du të ashtë nga përmende emnat, që janë për shambull 25 vjetë, edhe funksionojnë perfekt. Ose që për shambull... Në kam rea, Olla, jam i ka 20 vjetë, është me vëgë si bure. Aki Macronin që është ushtru mandatin e dytë. Sa vjetë është gruja vetë ma vjetës që sa vjetë funksionën që e lidhje edhe për marak funksionën? Hala, jam është 20 vjetë ma e vogël si burri. Për shvala e kanë lidhe ma perfekt dashnine për filma, thuja. Herë re, ne të cëptohë, ne duhe, ne duhe, ne për filma, është artificiale, sa jo bëhet me skenar, a mo realja është... Jo, në pëtëm, real, dhe më thonë, re, në cëptohë, në mytë, në shohë, në bënë, për prapë, se prapë me njënë tjetërin të letë. Pa njënë tjetërin smujnë me bëhë. Smujnë, 20 vjetë është me e vogël si burri vetë.